Të nderuar dëgjues të Radio Plusit, po takohemi sërish në të njëjtin vend këtu në 102.2 FM nga ora 17 për të vazhduar serinë e podcast të mundësuar nga misioni OSBE-s në Kosovë. Ju kujtoj që ky emision mbështetet nga misioni OSBE-s në Kosovë, pikpamjet e shprehura nuk përfaqësojnë domosdoshmërisht pikpamjet e OSBE-s. Edhe kësaj radhe do të diskutojmë për një temë të rëndësishme të menduarit kritik tek të rinjt. Kosova njihet si një nga vendet që ka numër më të madh të të rinjve dhe gjeneratave të reja, ndryshe nga shumë vende të tjera të Evropës apo dhe të botës, por në fakt viteve të fundit, sidomos përdorimi i shumtë i teknologjisë apo edhe aspekte të tjera ka bërë që shumë të rinj të humbasin qoftë interesimin për shkollim apo edhe të humbasin vetbesimin për të marrë vendime sa i përket profesionit të tyre dhe mënyrës se si ata duan ta zhvillojnë jetën. Këto janë shumë faktorë që kanë ndikuar në këtë drejtim tek të rinjt e Kosovës, por për të kuptuar pak më shumë rreth kësaj teme se sa ka rëndësi të menduarit kritik dhe gjykimi në raport me jetën që atë bëjnë, do të diskutojmë në studio me mysafirët e ftuar sot, që në krahun tim të majtë është Veton Sylhasi, edukator dhe menaxher projektesh në Qendrën për Arsim të Kosovës. Faleminderit shumë Veton që je pjesë e këtij emisioni këtu në Radio Plus. Faleminderit për ftesën. Merci. Dhe Enver Gashi që është sociolog, por gjithashtu edhe gazetar prej vitesh. Faleminderit Enver që je pjesë e këtij podcasti. Faleminderit për ftesën. Po e nisim me ju, zotri Veton, duke qenë se jeni me profesion edukator dhe prej 2 dekadash apo dhe më shumë udhëheqni edhe projekte të cilat kanë bëjnë me edukimin dhe arsimimin e të rinjve, qoftë në KEC apo dhe në role të tjera, kur duhet që një i ri ketë fillet e para të një gjykimi apo të menduari kritik për veten e tij, për atë se çfarë ndodh në rrjetin e tij? Faleminderit edhe një herë për ftesën. Tema është shumë e qelluar, diçka që na bën gos, sepse ne jemi të burgosur për gjeneratat e reja, për rinin, prandaj duhet që të ofrojmë mundësi për ata që të zhvillohen në mënyrë të duhur. Nuk mund të zhvillohen ndryshe nëse nuk e përdorin të menduarit kritik. Pyetja e parë po ashtu është shumë e qelluar sepse nga përvoja ime kam parë që disa njerëz mendojnë që është një moshë e caktuar kur duhet fillohet edhe të ushtrohet shqetësitë e të menduarit kritik, gjë që nuk është as pak e vërtetë. Fëmijët që nga mosha shumë e hershme, mos them që foshnjë, mund ta zhvillojnë të menduarit kritik, sepse ata ballafaqohen me elementet e para të jetës që kur janë foshnjë, ndoshta që nga një element, një gotë që kanë përpara, fillojnë edhe në mendin e tyre bëjnë pyetje rreth atij objekti që shohin, çfarë është ai, për çfarë shërben, si mund të përdoret. Këto janë asgjë më pak as më shumë se sa pyetje të menduarit kritik. Nëse e mendojmë të menduarit kritik si koncept dhe si përkufizim, unë zakonisht them, për të thjeshtuar deri në masën më të madhe, them që nuk është asgjë më tepër se sa të bërit e pyetjeve. Pra, njerëzit duhet të bëjnë pyetje gjithë kohën për rrethanat me të cilat ballafaqohen, elementet e jetesës, me ndërveprimin që bëjnë me të tjerët, me informatat që i marrin, dhe ato pyetje pastaj i nxjerrin përgjigjet që ne kuptojnë të menduarit përtej asaj që shohin ose që e perceptojnë në shqetësim të parë. Po sa realisht është prezente të rinjt sot, duke e përcjellë edhe në punën tuaj të përditshme? Kemi shumë të rinj të cilët përfundojnë shkollimin e mesëm dhe pastaj janë përhumbur në aspektin se çfarë duan të zgjedhin ata për profesionin e tyre. Shpesh ndoshta shkojnë dhe studiojnë profesione të imponuara nga rrethi, nga familja, apo dhe nga rrethanat e tyre socioekonomike, dhe në fakt përfundojnë duke pas një diplomë, sikur ajo thënia ne bëjmë sikur punojmë, ata bëjnë sikur na paguajnë, dhe nuk është që shkëlqejnë apo dhe kanë arritin sukses të mirë ose ato të duhurin. Edhe pse kanë përjashtim disa raste individuale apo numerikisht. Kjo që përmendit ju do të orientimi në karrierë është një aspekt i rëndësishëm i jetës të rinjve, edhe këtu ata duhet si themi ta ushtrojnë të menduarit kritik në aspektin që duhet jenë më aktiv rreth vendimarrjes për jetën e vet. Kuptohet faji nëse nuk e ushtrojnë ato shkatësi nuk janë të tyre, janë tonat, sepse ne që nga familja me tutje gjatë shkollimit duhet t'i mësojmë ata
se si të mendojnë në mënyrë kritike rreth vetvetes, rreth të tjerëve, rreth botës, rreth mjedisit edhe gjitha aspekteve tjera. Vetëm kjo pastaj u mundson atyre që në një periudhë të caktuar të jetës së tyre të marrin vendime edhe për karrierën, për profesionin, për hobit që do t'i zhvillojnë, për ëndrat që i kanë si mund t'i realizojnë. Po ku jemi sot, veton nga ajo që shihni ju? Jemi në rrugë duhur për t'i orientuar gjeneratat e reja se çfarë duhet bëjnë ose çfarë kanë mundësi të bëjnë ata me jetën e tyre? Mendoj që situata nuk është e kënaqshme, megjithatë ka sinjale të mira, ne kemi plot të rinj të cilët janë vizionar në jetën e tyre. Një shembull shumë të thjeshtë, po marr se gjithmonë përmes shembujve me shprehje më mirë. Në organizatën tonë kemi punë me praktikantë të rinj, do të thotë të rinj që kanë dalë nga universiteti, edhe të cilët është një kolegë im i re që e din saktësisht se çfarë do të bëjë me jetën e vet. Kjo është shembulli i mirë i të rinjut, një të reja që e din se çfarë do të bëjmë me jetën e vet. Po ndodh shpesh kjo? Kjo fatkeqësisht nuk është, si themi, një rutinë e gjithë të rinjve, po gjërat po ndryshojnë për të mirë. Ndoshta hapja me informacionin domethënë e ka bërë që njerëzit domethënë të rinj të kenë më shumë informata edhe respektivisht të marrin vendime të tilla. Po këtu është edhe një rrezik, sepse ndonjëherë informatat që marrin mund të kenë ndikime pa u përpunuar në aspektin kritik nga vetë ata. Mund t'jenë edhe mashtrime optike që i quajmë na. Do diskutojmë pikërisht edhe për këtë efekt që mund të kenë informatat e marra të pa analizuara mirë, apo ato fragmentale, siç quhen, edhe ndoshta rolin kryesor që e kanë kurrikula e arsimit e cila është sot në Kosovë, po do të kthehemi prapë tek ju. Enver, keni studiuar në sociologji, punoni gazetar prej gjithashtu 2 dekadash. Ajo që e kemi pas pikërisht edhe këtu në një podcast kaluar është përmend që jemi në një shoqëri në tranzicion edhe pas kaq shumë vitesh. Sot jeni edhe prind, sot si një prind që ka 2 fëmijë dhe si një gazetar që punoni çdo ditë me njerëz profileve të ndryshme, po dhe si një sociolog që keni studiuar dhe aspektin social apo se si është ky popull në farë forme. Si e shihni këtë situatë? Jemi keq në raport me atë se çfarë gjenerata të reja po prodhojmë apo po rrisim dhe cilët mendon që janë efektet kryesore apo ku shkon ndikim më shumë ti? Gjithmonë tendenca është të ndaj të mirën dhe të keqen, po problemi i kësaj çështje që e shohim ne si sociolog është që nuk ka ngjyrime, nuk ka bardhë dhe zë. Domethënë është problem shoqëror i cili gjithmonë është në tranzicion. Jo vetëm në Kosovë, por edhe shoqëritë më zhvilluara zhvillohen gjithnjë. Domethënë secila epokë të zhvillimore të shoqëror sjell ndryshime në vete. Prandaj nuk mund të themi që jemi bardhë ose zë, ka shumë ngjyrime këto. Por këto problema nuk janë studiuar edhe më përpara ose edhe që nuk studion tash. Dihet që në teoritë sociologjike ekzistojnë do agjencet e socializimit që ndërton identitetin e secilit individ. Domethënë prej foshnjës fillon prej familjes, e cila është baza e parë e secilit fëmijë, kur ne rritemi domethënë me prindërit tanë ose me një rreth të ngushtë familjar ku i marrim domethënë ta quaj ashtu parimet e para, tiparet e para të atij identitetit. Mandej është shkolla, si agjenci dytë që njihet në teori, ku të ndikosh mandej edhe për rrethit shoqëror të shkollës, me shok, me shoqet, me ku ta diun domethënë brenda asaj hapësirës shkollore. Mandej kalojmë në pjesën tjetër që është shoqëria që mund të jetë jashtëshkollore, domethënë të mahallës ose shkojmë te familjarët e tjerë ku të krijon këtë lloj shoqërisë. Edhe e fundit, por jo bashkë e fundit në kohët moderne, që janë mediat. Domethënë këto janë agjencet e socializimit që gjitha e kanë një lloj ndikimi. Gjithat këto kanë ndikimin në ndërtimin e një personaliteti të secilit individ, që ka pas ndikimet edhe tek ne, më pa përjashtimisht. Po si e konsideron sot ndërtimin e një personaliteti të një triu, them në shumësinë e atyre, sepse gjitha këto elementet mund t'i gjejmë, por është një elementi i ri që shumë vendeve të botës e kanë futur si një agjencë të ri, janë social media. Janë mediat sociale sepse
po ndikojnë shumë trit, po vren tendenca që trit marrin vendime për jetën e vetë, për profesionet e veta, duke u ndikuar nëpër mediat sociale. Dhe kjo paraqet një fazë të re të ta quaj ashtu mbikëqyrje sociologjike se çfarë po bëhet me këta trinj që marrin profesione ose orientojnë jetën edhe karrierën e tyre duke u bazuar në këto informata. Edhe këto prap ka elemente të shumta, por baza më e madhe janë që shumica e këtyre informatave që sot trit marrin nëpërmjet rrjeteve sociale, posaçërisht TikTokut e këto rrjeteve që janë shumë dinamike, janë informata të cilat nuk janë të bazuara në realitet. Janë informata që tregojnë se me një profesion, X profesione që mund pasurosh më shpejt, që mund ndërtosh një karrierë më shpejt, dhe lakmia e trinjve tanë për të arritur diçka shumë shpejt është që të arrijmë më shpejt me sa më pak punë. Dhe kjo është brengose, jo vetëm për neve si sociolog, por është brengose edhe për të shoqërinë edhe për çështjet politike. Kjo nuk është fenomen vetëm në Kosovë. Në Kosovë ndoshta është më e theksuar shkaku i nivelit varfërisë dhe nivelit kësaj tranzicionit shoqëror që jemi të kaluar, që është më i vrashtë se sa në vende tjera ku kemi parime edhe ligjore, institucionale, ku janë më të prera ta quaj ashtu, por këto tendenca shihim edhe në vende tjera të botës ku trinj bojnë veprimet, shpesh të zgjedhin profesione, ose e shohim se sa shumë TikTokera kemi ndit sotit, ose YouTubera ditën e sotit, edhe gjithçka fillon prej rinis. Kemi shumë në YouTube, ka shumë fëmijë të ri që mundohen më bë YouTubera që nëpërmjet asaj ta bëjnë, ta krijojnë një falloj margje të fitimit për shikueshmërisë e tjera. Prandaj ky është elementi i cili është brengosës. Nuk është gjithçka zë, sepse ka edhe prej atyne elementeve. Si mund t'i mbijetojmë kësaj? Ju personalisht si sociolog në rolin e prindit, po duke njohur edhe aspektet e tjera të sjelljes edhe të peripetirave të cilat përballen fëmijët, cilat janë metodat që duhet t'i përdorim, që t'i mbrojmë dhe të stimulojmë pikërisht këtë mendim kritik edhe gjykim kritik. Unë kështu mendoj që ne duhet të jetojmë me këto. Nuk mund t'i ndalojmë. Do të thonë është diçka e pandashme, sepse nuk varet prej neve. Duhet të jetojmë me to, duhet t'i kanalizojmë. Kjo është puna jonë si prindër, si intelektual, duhet që t'i kanalizojmë se me cilat burime më mirë të informojmë, në cilat burime të anashkalojnë. Natyrisht, anashkalimi nuk mund të jetë real, nuk mund të jetë 100%, por sa më i madh i mundshëm që t'i anashkalojmë burimet e tjera të cilat janë informatat jo reale. Sa arrin me i perceptu i riu, fëmiu këto? Nuk i perceptojnë. Për shembull, kam 2 vajzat, edhe ty 2 vajzat brenda ditës kanë një minutazh të caktuar ku janë brenda të telefonave dhe tabletave të tyre. Edhe natyrisht që hinë edhe për reelsa të ndryshme edhe marrin informata të ndryshme. Edhe më pyesin pap, është kjo reale apo nuk është reale? Domethënë sepse kanë dilema, a është diçka reale apo nuk është reale? Kërkojnë mendimin tim. Ma duhet na thonë me kap me analizu a është diçka reale apo nuk është reale. Është e mirë kjo pjesë, po shumë për aty informatave dhe nuk më pyesin. Prandaj ato mund të krijojnë një gjykim në bazë të informatave të paqena ose informatave të cilat jepin një orientim të gabuar. Prandaj këtu është ajo pjesa ku konsideroj që duhet me pas elemente pak më rigoriza. Do të diskutojmë edhe se një element e rëndësishëm te këtu është që tek ne nuk ekziston edhe në aspektin ligjor që ti kufizon apo është e rregulluar ligjërisht të rrjetet sociale apo në mediat e disa vende kanë aplikuar këto, po do të jetë në diskutimin e radhës me ju. Veton, një nga aspektet të cilat është kritikuar vazhdimisht, janë bërë disa ndryshime, po prap është mbi ngarkuar kurrikula mësimore në sistemin publik arsimor në vend. Disa shkolla private kanë edhe kurrikul tjetër, po flasim për shumicën e nxënësve të cilët i drejtohen shkollave publike dhe ka një kurrikul shumë të ngarkuar. Unë vetë jam prind, e shoh sa shumë ka elementet të cilat ndoshta një fëmiu 9 vjeçar nuk i duhen ato, ka në librat shkollor të cilat ata i përdorin. Sa mundet me ndiku kjo kurrikul dhe çka ish dashur që të bëhet në mënyrën më urgjente të mundshme, në mënyrë që një fëmijë, një i ri, edhe të mësoj,
po edhe të zhvillohet në aspektin jashta kurikular, në gjitha ato sfidat dhe në gjitha ato peripetinat që jeta i sjell. Keni drejt, kurikula, korniza kurikulës e Kosovës është shumë e mirë. Është ndërtuar mbi kompetenca, që në kupton që duam të nxjerrim fëmijët tanë të jenë kompetent për jetën, janë disa kompetenca, ndër të cilat është kompetenca të menduarit kritik, për shembull, si në temën e të menduarit kritik, pra ne duhet të nxjerrim mendimtar kritik. Problemi tek sistemi i arsimit qëndron tek zbatimi i kurikulës. Metodologjia punës? Ndoshta në një masë edhe metodologjia, po edhe elementet të tjera, që janë elementet të organizimit të shkollave, elementet të organizimit edhe në aspektin logjistik, po edhe në aspektin përmbajtësor, elementet administrative pastaj, sepse çfarë shoh unë zakonisht për punës që bëjmë, mësimdhënësit tanë janë të ngarkuar me aspekte administrative, me plane që janë shumë teknike. Shumë teknike, ndërkohë që harrojnë pjesën qendrore të punës tyre, të kontributit tyre, që është mësimdhënia. Kur vjen puna tek mësimdhënia, pastaj vim tek aspektet metodologjike, të cilat lënë për të dëshiruar të një numër i madh i mësimdhënësve, ndonë se sërish them kemi shembuj shumë të mirë të mësimdhënësve që janë shumë cilësor, edhe që janë shembull shumë i mirë. Fatkeqësisht nuk arrin që të krijohet një masë kritike e këtyre mësimdhënësve që nga poshtë ta ndryshojmë sistemin mendësinë e mësimdhënies. Pra, mendësinë për shkak të mbi ngarkesës procedurale, burokratike, anashkalohet kjo pjesa e Kjo është një aspekt shumë i rëndësishëm. Pra, janë bariera përtej zotërimit të vetë mësimdhënësve. Por pastaj, kur vjen puna kur futen në një klasë, mësimdhënësi duhet të jetë kompetent që të di se si ta ngjall të menduarit në klasë. Tjetë atraktiv në formë, sepse kjo mungon është elementi shumë i rëndësishëm atraktiv. Themi që mësimdhënësi bashkëpunor është një lehtësues i procesit të nxënit të nxënësve. Pra nxënësit tashti nuk e kanë bërim kryesor mësimdhënësin, bërim kryesor të informatës. Ata kanë plot informata rreth rrotull. Roli i mësimdhënësit është që ta kanalizoj gjitha informacionet që kanë ata, edhe të ndihmoj ata që të zhvillojnë më tutje, që të mësojnë të dinë si të nxëjnë, dhe kjo pastaj bëhet përmes metodologjive bashkëpunore që ndërlidhen me të nxënit për veten, të nxënit për tjetrin, të nxënit për mjedisin. Dhe sipas vlerësimit tuaj aplikohen këto metodologji? Aplikohen, po si themi nuk është një rregull, nuk është i rregullt implementimi i tyre. Për shembull, mësimdhënësi i mirë duhet të di thjesht të mësoj nxënësit se si të vlerësojnë situatat, tekstet që i lexojnë, ndoshta ndërveprimet në mesveti, po flasim në fundit mësimdhënia duhet të jetë integruar, sepse nuk është më rëndësi vetëm ta mësojmë të bëjmë matematikë, pra të mësojmë se si të numërojmë, si të bëjmë llogari, ose si të lexojmë, po si ta kuptojmë atë lexuar, si ta përdorim e ta ripërdorim me tutje, si të marrim shkencën edhe ta ngrimë në nivel më të lartë duke e zbatuar, duke bërë diçka të mirë për veten e për shoqërinë. Edhe në këtë vështrim do thotë ne duhet që nxënësve tanë përmes nxitjes, përmes pyetjeve nxitëse t'ju ushtrojmë këto shkatësi të menduarit kritik. Në cilën fazë është faza më e dur, ose cila periudhë e jetës tyne është periudha më e dur që ata në një farë forme përmendje edhe në veri dhe ju që ndoshta që në lindje, që në fëmijëri mund të punohet këtë drejtim, po cila është faza më e dur që të stimulohet sa më shumë të menduarit dhe gjykimi kritik, edhe në anën tjetër cila është faza më kritike që të rinjt mund të, ndoshta nuk është termi dur, devijojnë, po mund kërkojnë diçka përtej asaj nga lodhja, nga mbi ngarkesa ose arsye të tjera. Për pjesën e parë të pyetjes unë mendoj që koha e duhur është gjithmonë. Që nga fëmia hershme, nëse familjet janë në mundësi që të hapin diskutime me fëmijët e tyre për tema që i rrethojnë, duke ngrënë darkë të azemit, të hapin tema nga më të ndryshmet, interesimet që kanë nxënësit rreth përvojave që kanë pas të azemi në kopsht ose në lagje, si puna e vajzave tua në verë kur thjesht kanë pyetur për diçka, shpesh fëmijët kërkojnë të marrin informata të gatshme nga ne, edhe ato i marrin të mirëqena, që nuk është mënyra e duhur. Mënyra e duhur do të është nëse ne u kthejmë topin atyre. Kuptohet, nëse kemi shkatësitë që thjesht si familje, që kthejmë topin në aspektin, okay, çfarë mendon ti për këtë gjë? Ndoshta t'ju japim një mendim tonin, një opinion tonin, po pastaj të shohim çfarë opinione kanë ata, çfarë ndjenja kanë rreth asaj çështje që po diskutohet.
Këto Sa gjëra rrin prindrit sipas juve që Po jo të gjithë ta prindrit. ndjekin këtë rutinë kaq të rëndësishme sepse shumica prindërve punojnë me orar të zgjatur, punojnë 2-3 vende të punës apo kanë edhe obligime të tjera familjare. Sa rrin që apo ja kanë lënë një farë forme sistemit shkollor gjithë përgjithësinë. Kjo është problematika që ndoshta jo të gjithë prindërit kanë mundësi të bëjnë këtë, do të thjesht qoftë për shkak të kapaciteteve të tyre, domethënë qoftë për shkak të se kanë shumë punë të tjera dhe ja lënë këtë shkollës, ndërkohë që shkolla e bën punën e vet në mënyrën si e bën, ndoshta pa u ndërlidhur me familjen. Në moshën e hershme është shumë e rëndësishme që të ndërlidhet familja dhe shkolla. Po jo vetëm në moshën e hershme, edhe me tutje në çdo kapërcim që bën fëmijët të zemi në etapat shkollore, është shumë e rëndësishme lidhja mes familjes dhe shkollës, sepse unë konsideroj që kjo është më e rëndësishmja. Fëmia që ka një mënyrë të jetesës në shtëpi dhe pastaj shkon në shkollë dhe ka një mënyrë tjetër të jetesës, ta zemi, vish një shembull po marr. Nëse ka një familje, shok social, nëse ka një familje demokratike ku opinioni vet është dëgjuar gjatë kohës dhe shkon në shkollë në një klasë që është me 30-32 nxënës dhe mësimdhënësi ajo gjithmonë mundet ose mësimdhënësi që ta dëgjoj, mund të ketë dhe sidomos nëse ka mësimdhënës të tillë që sistemi e shuajnë kuriozitetin, kreativitetin e fëmijës, atëherë ky është pikërisht një shok. E kundërta mund ndodh sërish, nëse një mësimdhënës ose mësimdhënës i mirë në klasë krijon një atmosferë, një klimë të bashkëpunimit, klimë ku nxënësi ndihet mirë, dhe kthehet në shtëpi dhe e ka refuzimin, kjo është Cila është vetëm mosha më kritike që mund të cilësohet ndoshta? Është një çështje interesante, do na lidh edhe me këtë çështje Peter. Ne gjithë e njohim këtë problemin e PISA-s ku gjithmonë ne qëndrojmë diku ka fundi. Por PISA nuk e ka vetëm elementin e testit të njohurive, ndoshta vetoni e din edhe më mirë, por ka edhe një pyetësor tjetër i cili bën testin e mirëqenies, i cili mat nivelin e mirëqenies së fëmijës. Dhe për këtë shumë pak është diskutuar se më thanë gati as pak në shoqërinë tonë. Më thanë ka pas pyetje që sa herë hani drek apo darkë me familjar, ose kur vini në shtëpi cila shprehja më e para e cila përdoret, është si keni kalu, ose a keni mësu, a keni marrë ndaj nodë, më thanë gjitha këto janë elemente ku vetë familja në raport me fëmin tregon se çfarë nivelesh ti e trajton fëmijën. Më thanë, niveli i mirëqenies të fëmijëve ditën e sotme është lanë shumë anësh. Tregoj vetoni. Mirëqenia nuk është që aspekti material. Jo në aspektin material, po në aspektin e mirëqenies sociale, mirëqenies emocionale, psikologjike dhe të tjerë. Pjesa më e madhe fëmijëve statistikisht ka dalë që hajnë shumë rrallë, hajnë drek apo darkë me familjen e vet, me prindërit e vet. Kjo është një problem shumë i madh, sepse siç e tha dhe vetoni brenda drekës, darkës, brenda asaj ta quaj grupim shoqëror brenda familjes, janë këto është elementi i mirëqenies ku ti zhvillohesh edhe emocionalisht më mirë, kur ti bosh lidhje edhe më të mira edhe me familjarët e tu dhe nuk bën një lloj shkputje. Unë për shembull shkollën te kurrikula, pikërisht këto, se më kujtu edhe një element që Dua Lipa si kanë thonë Kosovë që nuk din me knu. E tash aktualisht është në Amerikën Latine në një super turne dhe në Wembley pati para disa muajsh 80.000 fansa në stadium. Është në gjykimin tuaj, vetoni e përmendi që kemi një kurrikul të mirë, unë mendoj pak më ndryshe që mendoj që është ngarkuar, megjithatë nuk jam ekspert e arsimit, po si e vlerësoni këtë sistem arsimor publik në Kosovë dhe impaktin që ka pikërisht tek të menduarit dhe stimulimi i gjykimit kritik? Desha pikërisht mu lidh me këta, kurrikula në letër shumë e mirë, do të thonë nuk ka vërejtje. Forma e zbatimit e saj një ngecim, sepse është shumë teknike, do të thonë unë kam 2 vajza në shkolla private, ku vlerësohet që shkolla private duhet të jetë më e koncentruar me fëmijën në raport të diskutimit, një me një më shumë, por edhe aty ngec. Kom vrejt që shumë për elementeve ka që mësuesit ta bëjnë një tik brenda asaj që t'jetë mirë me raportin, raport me udhëheqjen e shkollës. Fëmija, a e kam ditë apo nuk e din, është pak
e rëndësishme. Natyrisht është punë e tyne që sa më shumë fëmijë që të merr informata dhe të mësoj. Por që në çështja më kryesore, vret që është më shumë çështje teknike se sa ajo bazike që duhet me njoftet. Përndryshe vetonur mundu të jetë më modest, unë jam shumë kritik ndaj mësimdhënësve tanë, jo vetëm nivelit fillor, pa dhe gjithë nivelit tek ne, janë të papërgatitur, janë jo atraktiv, mundohen me dhanë informata shumë shablone, mësimdhënia ende tani është bërë një lloj reformimi ku kim një fas smart boardi, po edhe ai smart boardi nuk shfrytëzohet me potencialin të cilin mund t'jepet. Mos harrojmë që në ditën e sotme në vendet të ndryshme të botës, nëse flasim për një lancë caktuar, po supozojmë biologjin, flasim për qelizën, nëpërmjet inteligjencës artificiale, del qelizja në ekran, në gjitha. Të na është e shtypur me një libër me ngjyra të këqija, kur të shet qelizën, më shumë duket si një insekt se sa qeliza si qelizë. Edhe natyrisht për fëmijët tanë, mësu këtë mësim se e kam mësuar edhe unë. natyrisht nuk është edhe atraktive për Se mund të fëmijët. ndërlidhe me këtë pikërisht me problematikën e metodologjisë. E përmendit qelizën ta zemi. Në kohën kur ne mund ta shohim thjesht në 3D, qelizën, ende besoj që deri në vitet unë e kam provuar edhe si prind, deri në vitet e fundit, kur fëmijës i është dhënë detyrë shtëpie që ta reprodukoj vizatimin, atë figurën e keqe që po thuan nga libri, ta reprodukoj në fletore. Kjo është mbytyje e të menduarit të fëmijët. Prandaj u them që problematika është që ende niveli i të menduarit është tek reprodukimi, në vend se të shkojmë ka të menduarit kritik. Pra, Ne riprodhojmë të njëjtën. Thjesht ne mjaftohemi me pyetje të drejtë për drejta, kush janë personazhet të zemit të një tregimi, ose për çfarë bëhet fjalë në këtë tregim, dhe nuk i bëjmë pyetje të zemi një fëmijë në klasën e 2, 3, në një tregim që është tregime shumë të mira kemi, që të themi çfarë do të thotë autori me këtë. Pra, ose Gjykimi, vlerësimi ose vlerësimi lidhur me këtë. Si do ta përfundojë ti tregimin? A ki ndonjë përfundim tjetër për tregimin? Pra ta kthejmë fëmijën në vend të lexuesit të thjesht në autor të mundshëm. Pyetjet që janë pyetje të parashikimit, çfarë mendon se do të ndodhë me tutje, si do të përfundojë kjo? Domthonë këto janë ato pyetjet që i mbesin fëmijës në kujtesë, edhe ai i përdor pastaj. Kur thash pyetjet e rëndësishme, ai duhet gjithmonë të bëj pyetje gjithmonë në zëvendën të bëj pyetje për. Pikërisht, është edhe një çështje shumë e rëndësishme të këto rastet, mungesa një mendimi kritik apo gjykimi kritik dhe mungesa e kësaj gjitha këtyre elementeve që duhet i ketë fëmiu në shtëpi, në shkollë dhe kudo, ka quar jo rrallëherë, madje në këto vitet e fundit që të kem raste të shumta të bullizimit. Dhe sa është evidente kjo dhe sa ndërlidhen njëra me tjetrën? Të gjitha janë të ndërlidhura, do të thotë në çfarëdo fushë, në çfarëdo aspekti të jetës së njeriu, të rinjve në këtë rast të fëmijëve, është e rëndësishme të zhvillohet me të menduarit kritik. Kur flasim për fenomenin e ngacmimeve dhe bullizmit, kjo është një fenomen shoqëror i dhimbshëm, jo vetëm tek ne, kudo në botë. Sërish të menduarit kritik rreth vetes dhe të tjerëve, marrëdhëniet me të tjerët, e ndihmon fëmijën që të reagojë, që të mos mbetet i ngujuar në rolin e viktimes, po që të reagojë. Ose një fëmijë tjetër që sheh si vëzhgues pasiv, të mos jetë vëzhgues pasiv, po të jetë aktiv, pra të intervenojë. Ne këto gjëra u mësojmë përmes programeve të ndryshme të trajnimit, u mësojmë mësimdhënësve se si t'i trajtojnë me nxënësit, ose punojmë me këshillat e nxënësve ose me të rinj të tjerë që të jenë aktiv, pra qytetarë aktiv që të menduarit kritik e shfrytëzojnë për mirëqenien personale, po edhe mirëqenien shoqërore, sepse nuk është e rëndësishme që unë jam i sigurt, mua s'më nguc askush. Dikush tjetër sot viktim, nesër mund t'jesh ti. Dhe kur je aktiv gjatë gjithë kohës edhe din se si ta adresosh një çështje, përmes argumenteve, kjo Sa jeni i kënaqur me mënyrën se ta zam në kohën e lirë, shkoni në shtëpi, ndesni televizionin ose edhe mediat e tjera online, sa e gjeni hapësirë për temat e tilla që diskutohet në vend?
Fatkeqësisht media shumë pak i përfaqësojnë lajmet dhe informatat që janë me të vërtetë edukuese. Përmendit ju edhe dominon politika kështu në total, po s'ka nevojë të thuhet. Tashmë dim që në pikun e kohës në mbrëmje, kur ne mund ta kemi një kohë të mirë familjare me fëmijët tonë, në 4-5 kanale nacionale që janë 4-5 debate, të cilat si për qëllim e kanë që të ndezin konflikte dhe sa për të shikueshmëri. Ne jemi dëshmitarë së saj. Mendon që nuk ka interesim për temat e tilla edhe nga audienca, apo duhet që të stimulohet? Audienca është imponuar, audienci janë imponuar edhe kësaj audienca edukohet që të mos pres më shumë. Kjo është mbytyje interesante veton edhe në bazë të një hulumtimi që kam zhvilluar para pak vitesh, pikërisht për pikën e audiencës, kënë kemi audiencë, kush merret me media, kush shikon media. Dhe ka qenë një statistikë vërtet interesante ku trinjt televizorin nuk e kanë si mjet informimi. Domethënë mjetet e informimit të trinjve është televizioni, po janë platforma siç janë Netflix, janë Prime TV, janë Apple TV e ku ta di, domethënë, është YouTube edhe të tjerë. Nuk janë kanalet tradicionale tona. Dhe duke u rritur kjo moshë, fillojnë që televizioni, kanalet tona të hinë në lojë, domethënë moshat caktuar. Ajo që kom pa në bazë të danave është që dikon 27, 28 vjeç është dikon ku fillon baza më e madhe njerëzve që të orientohen ka televizionit, te kanalet, domethënë tradicionale. Mandej këtu është një falloj spliti se çfarë shikon, a janë kanalet tona kosovare apo janë kanalet tjera ndërkombëtare. Edhe këtu është domethënë një lloj ndarje dhe kur flasim ditën e sotit ne kemi 1.6 milion banor. E di që grupet shumë të parlamentare që bëjnë monitorimin e medjave, gjithmonë kalkulimet e kanë që 1 milion vetë do të shikojnë televizionet. Thonë që dikon ajo pitja e madhe e shikueshmërisë është dikon 500.000 shikuesi ka Kosova që shikojnë televizion edhe shikojnë pra kanalet tona kosovare, cilat do qofte. Dhe mandej ato është betejë kush e ka shikueshmërinë më të madhe, kush e ka më të vogël dhe me çfarë lloj produkte ne i sjellim, domethënë. Po është e mjaftueshme diskutimi për temat të tilla? Jo, nuk është e mjaftueshme. Përveç nuk është e mjaftueshme, është çështje shumë serioze kur trinjt nuk janë të orientuar tek televizionet, tek kanalet, po janë kanale dytësore, trecore ku ne si shoqëri shumë pak bëjmë. Pra, asnjë prej institucioneve televizive shumë pak orientohen tek ta quaj ashtu emisionet edukative, emisionet atraktive për trinj në kanalet të YouTube-it apo të kanaleve të tjera të medjave sociale. Por gjithçka është orientuar në ekran. Dhe ekrani, sado që bëjmë emisione për fëmijë, fëmijët nuk e shikojnë. Do të thonë, kjo është edhe pikë. Ose e shohin natyrisht një masë shumë e vogël, por jo atë që si kemi si synim se cili kanal televiziv që ka synim një vikend ose një mëngjes ose një ku ta di kohën kur kthehen prej shkollës që ti dedikojmë emisionet ku janë më edukative, më atraktive për trinj. Mandej janë edhe cilëtetet e vetë emisioneve, janë lojnë shumë për të dëshiruar, nuk janë atraktive, nuk janë moderne, si këto lektyrat që po jepen edhe në shkolla ku me vizatime jo moderne, ku trinjt tani dojnë me shikuar robota, dojnë dinosaura, ku janë aventurat, edhe brenda aty historive vërtet mund gjinen edhe ngritën problematiket, edhe morale, edhe shoqërore, edhe gjithçka tjetër që mund t'i përgatisim. Një element tjetër i rëndësishëm neve rolëve të prindrit t'i testojmë fëmijët. Unë për shembull vajzat e mia nga rinia e hershme kam vendosur edhe në balet. Ta testojmë dikush baletin, dikush futbollin, dikush artin, ku ta di, sepse ne nuk mund ta dimë se çfarë dhuntie ose çfarë lloj talenti mund të ketë fëmijët tanë. Prandaj këto hin edhe rolet kushtet edhe ekonomike, sepse jo çdo familje ka mundësi që ti testoj fëmijët e vet në për gjitha këto programet. Po, është e lodhshme për neve, unë shpesh i them vetit si taksist,
e marrë një vajzë në këndim, Jo, tjetër unë e në kom një jamër tjetër, distributori autorizuar. Është e lodhshme, por është diçka që duhet shfrytëzohet, që Në ta mënyrë që ta zbulojmë se zbulojmë se cilat ku është pse. pikërisht. Unë po lidha me Kjo veten. mendoni që është një nga elementet që mund të stimuloj edhe këtë mendim kritik dhe gjykim kritik që çfarë do të bëj ai me jetën e vet. Mund të jetë, po ciklet e ndryshimeve janë të ndryshme, secili individ ka të ndryshëm. Unë për shembull kom lind në Francë, kom qenë fëmijë qerdhës në Francë, është zbulu një lloj talenti jam sepse kam dokumentuar që nëse shkoj shkollat fillore atje, të orientohem në aktrim. Do thonë ka qenë një dokument i shkruar prej qerdhës ku Enverin e merr në aktrim sepse në qerdhe ka qenë më i theksuar, domethënë për programet e tyre të qerdheve. Jemi këtu në Kosovë, natyrisht ajo ka ra komplet, gjithmonë ka thënë Enveri doktori, është imponu, kom regjistru shkollën e mesme të mjekësisë. E kom përfundu me sukseset asaj periudhe para luftës, e kom regjistru mandej edhe fakultetin e mjekësisë në frikën prej mos të regjistrum, e kam dorëzuar edhe dokumentin në fakultet tjera, në ekonomik, juridik, në veterinën, mjekësi. Në më thanë 4 fakultete, 98 i kom pas të regjistrume. Dhe çfarë ndodh pas luftës? Nga kjo dyzimi i çfarë bëj unë me veten ta? Dhe pas luftës, pas jemi rikthy, shkoj në filozofi sociologji. Do të thonë me një drejtim i cili ka qenë totalisht i panjohur, ose totalisht jo i studiuar ose jo i lexuar shumë prej me qenë se në mjekësi nuk është që kemi pas lanë sociale shumë të theksume, por ka qenë që në atë periudhën kohore prej një shokut që më ka furnizuar me Aristotelin, me Nietzschen, si një i ri, ka thonë, wow, çfarë mendime pas kanë të thella, edhe pse në atë kohë nuk i kam kuptuar siç kuptoj sot, por kanë qenë shumë atraktive dhe më kanë stimuluar më shumë që të orientona me një drejtim tjetër. Dhe kjo më lidhet mandej edhe në profesionin sot që ushtroj si gazetar, sepse po e marr këtë si mesazh të fundit nga ana jote pikërisht për se si një i ri mbase edhe në moshë më të shtyr mund ta gjej veten dhe ta krijoj këtë mendimin kritik apo dhe gjykimin kritik se çfarë do të bëj me veten e vet, meqense se nuk kemi pas stimulim qysh në fëmijëri. Betoni e tha, kur nuk është vonë, më thanë gjithmonë jemi në elemente, posaçërisht në ditën e sotme kur jeta është vërtet dinamike, kur jeta na jep sfida dhe mundësi të ndryshme, me futjen e inteligjencës artificiale vërtet ka ndryshuar shumë profesione dhe do të ndryshojnë shumë profesione. Do t'i bëjnë shumë atrana, do t'i bëjnë shumë atraktive, do t'i bëjnë pasive e tjera. Prandaj ne determinohemi edhe thash në fillim, shoqëri jenë gjithmonë në zhvillim e sipër. Para 10 vite kemi qenë një shoqëri tjetër, para 20 ndryshe e tjera. Jo vetëm ne, po secila shoqëri nëpër botë jemi në ciklin e ndryshimeve të mëdha që na pritet. Vetëm një mesazh të fundit, ndoshta një ABC që duhet të ndjekur në mënyrë gjenerale, pikërisht. Ndoshta pikërisht ndërlidhe me atë që tha Enveri, pajton plotësisht me atë që tha, përvoja e tij është edhe përvoja ime njëkohësisht, domthonë ne fëmijët edhe në familje, po kjo duhet ndodhë edhe në shkollë, duhet t'i ekspozojmë ndaj përvojave, ndaj eksperiencave. Vetëm përmes përvojës ata mësojnë themi të gjykojnë rreth atyre përvojave, e dinë nëse ajo është një përvojë e mirë, nëse është një përvojë jo shumë e mirë për ta, nëse është diçka që ju intereson që ta zhvillojnë me tutje, apo është diçka që jo shumë ju intereson dhe pastaj e shohin një përvojë tjetër. Nëse ne i provojmë fëmijët në shumë aspekte të jetës tyre, ata shohin vetë pastaj kanalizohen vetvetiu. Dhe jo të imponohemi, për shembull, unë jam doktor, fëmijët mi duhet të jenë doktor ose të tjerë. Nuk është asgjë e keqe në atë formulë, nëse me të vërtetë është diçka, sepse megjithatë mund të jetë edhe diçka gjenetike, ose qoftë edhe e ka një shembull të mirë prindin, si një doktor i famshëm, edhe bëhet po aq i famshëm edhe po aq i suksesshëm, pa argjikuar. Sidoqoftë duhet formula e të menduarit kritik, do thotë ushtrimi të shkatësive të menduarit kritik, është që fëmijët i ballafaqojnë para eksperiencave. Kjo duhet ndodhë edhe në shkollë, dhe kjo në shkollë ndodhë vetëm kur i vendosim para tregimeve që nuk janë tregime bardhëzi, po janë tregime me plot ngjyra që mund të ketë tekste të nënkuptuara, ku ata e shtrydhin trurin për të kuptuar se cili është qëllimi i atij tregimi, çfarë mund nxjerrë sim po nga ajo. Si mund të ndërlidhet ajo që po e lexon me jetën e vet, si mund të krijojnë lidhjet, si mund të krijohet një përfundim rreth tyre, ose edhe në të gjitha lëndët po flas. Pra, ti ballafaqojnë fëmijët me përvoja, edhe ata vetë pastaj e dinë se si të kanalizojnë, e gjejnë vetveten.
Kjo është mënyra më e Kjo mirë. duhet bëhet edhe në shtëpi, në shkollë dhe në kohë. Ne ndërkohë sistemi duhet jemi ajo e siguresa që gjatë gjithë kohës ti përcjellim, jo ti kontrollojmë, po ti mbështesim. Po flas ne, të rriturit, prindërit, mësimdhënësit, të tjerët që janë në përkujdeset e tyre, sistemi timi e siguresa a fundit që kurdo që ndihen të pasigurt, ta kenë adresën, ta kenë derën e hapur që të diskutojnë, që të hapin pyetje, që të shqyrtojmë temat dhe sërish t'ju kthejmë vendimarrjen atyre. Kjo është mënyra më e mirë. Enver nuk po të jap më fjalën se me një sociolog dhe filozof, gjithashtu gazetar, është probleme mbyll emisionin. Ne kemi kaluar gjitha minutat. Jam i mirë për me marrë minutat, po ne kemi kaluar gjitha minutat. është roli jot në këtë rast. Pikërisht, ky emision mbështetet nga emisioni i OSB-s në Kosovë. Pikpamjet e shprehura nuk përfaqësojnë domosdoshmërisht pikpamjet e OSB-s dhe ne falenderojmë këtë emision për mbështetjen e këtyre serive të podcastave që i kemi realizuar në Radio Plus në 102.2 FM për të dhënë edhe një shtys apo edhe një pikpamje realisht në disa nga temat të rëndësishme për shoqërinë dhe për njerëzit tanë. Këtu po e mbyllim këtë podcast dhe njerë Enver faleminderit shumë që ishe pjesë e kësaj interviste dhe gjithashtu vetëm faleminderit shumë që ishe pjesë e këtij diskutimi. Miru pafshim.